Lexim simbas Ungjillit të Gjonit. E kur të vijë Mbrojtësi, të cilin do t'ju dërgoj prej Atit, Shpirti i së vërtetës që rrjedh prej Atit, ai do të dëshmojë për mua, por edhe ju gjithashtu do të dëshmoni për mua, sepse jeni me mua që në fillim. Ju thashë këto, që të mos moliset feja juaj. Do t'ju përjashtojnë prej sinagogëve edhe me po vjen koha, kur secili që t'ju vrasë të mendojë se i bën shërbesë Hyjit, e do të veprojë kështu, pse nuk e njohën as Atin as mua. Jua tregova këto sende, që kur të vijë koha t'ju bjerë ndër mend se jua pata.